5.519 punonjës policie do të angazhohen për ruajtje në objekteve zgjedhore në vendin tonë më 14 maj, ditën e zgjedhjeve vendore. Policia e shtetit njofton masat e marra për mbarvajtjen e procesit të votimit dhe të numërimit të 5.211 qendrave votimi, 92 KZAZ dhe 92 VNV. 57 objekte të rëndësishme në këto proces do të merren në mbrojtje me angazhimin e 192 punonjësve të policisë nga forcat komando. Drejtori i Departamentit për Rendin dhe Sigurinë Publike, Rebani Jaupi, njoftoi se po hetohen disa raste që lidhen me dyshime për shitblerje të votës, por nuk dha më shumë detaje për shkak të konfidencialitetit të hetimeve. Gjithashtu strukturat e policisë në Has, Kavaj, Patos, Kuks, Durrës, në bashkëpunim me prokuritë respektive, kanë trajtuar dhe aktualisht kanë në hetim denoncimet nga subjektet ndryshme për çështje që lidhen me procesin zgjedhor. Masa janë ndërmarrë edhe për mbarvajtjen e punës për vëzhguesit Afaqjato Soboeo Dir, të cilët kanë akses që të monitorojnë zbatimin e masave të ndërmarra në kuadër të procesit zgjedhor. Masat shtesa të ndërmarra në kuadër këtij procesi zgjedhor me qëllim garantimin e rendit të sigurisë publike gjatë ditës votimit, garantimin dhe promovimin të drejtave dhe lirive qytetare dhe subjekteve që marrin pjesë në këtë proces, si dhe për ruajtjen e objekteve dhe materialeve që do të shërbejnë këtij procesi, do të zbatohet duke filluar nga sot deri në përfundim të procesit zgjedhor.